Përshëndetje miqtë e mi. Shpesh pyesim veten se si është e mundur që ndihemi bosh, edhe pasi kemi marrë të gjitha ato që kemi dëshiruar. Vetë personazhi i historisë sonë të sotme u ndjek kështu. Ai ishte një këngëtar i suksesshëm dhe i famshëm, dhe kishte edhe studion e tij të regjistrimit. Ai u mundua ta mbushte boshllëkun e tij me diçka që thuajse i shkatroi jetën. Pesha e brengës që ndjente u largua prej tij në momentin kur zemra, mendja dhe jeta e tij u bën të lira nga prangat. Po ndiqni të lirë nga prangat, radiodramatizimin e historive të vërteta njerëzore, prodhuar në Chicago nga Pacific Garden Mission dhe sjell për ju në gjuhën shqipe nga Radio 7 në Tiranë. Sot për transmetim ju të ndiqni programin me numër 287, programin që ju bën të përballeni me veten dhe të mendoni. Alo? Alo, Bobi. Jam Angela. Nuk besoj se ishe i zënë, apo jo? Jo, mos u shqetësos. Si e, Angela? Ka qenë shumë kënaqësi për mua të punoja me ty për këngën. Harvey bëri zgjedhjen e dur. Si thua për një fest? Unë jam gjithnjë i gatshëm për festa. Kështu kam dëgjuar dhe unë. Këtu kam edhe mallin. Mallin? Mallin, po. Po, mendova ta provonim bashk. Ti si ta përgatis? Shiko, Angela, unë nuk i përdor ato lloj gjërash. Thjesht kam frikë nga ajo që mund të më shkaktojnë. Do të pëlqej efekti që do të më jap mua. Ashtu? Këtë nuk do ta humbisja për asgjë në botë. Atëherë pse nuk vjen të mësohesh? Po nisem menjëherë. Në programin tonë të rësëshkuar, dëgjuam se si personazhi i historisë sonë ishte fëmia i vogël i familjes. Ai ishte shumë i talentuar në muzikë. Vetë prindrit e tij e nxitën që të vazhdonte me këtë talent. Ai u përzgjodh të këndonte në operën lirike të Chicagos dhe nënshkroi një kontratë regjistrimi duke marrë një shpërblim të majm. 6 muaj më vonë, nëna e tij vdiq nga një infarkt, duke e lënë në një gjendje të mirë. Në përfundimin e kësaj historie me 2 pjesë, do dëgjojmë se si Bobby Jackson u bë i lirë nga prangat. Unë nuk doja ta pranoja vdekjen e nënës. Ajo kishte qenë fansja ime më e madhe, më kishte inkurajuar të bëja më të mirën dhe e dinte se doja dilja mban. Kur ajo vdiq, jetoja akoma në shtëpi me baban, i cili të premteve mbrëma pinte dhe na e kishte bërë jetën të pamundur, veçanërisht nënës. Çfarë po bën Bobi? Do hap një studio regjistrimi këtu në shtëpi në mënyrë që t'i bëj vetë regjistrimet e mia. Pa më pyetur mua? Kam pyetur mamin dhe ka qenë dakord. Ajo nuk është më. Kështu që shtëpia është e imja tani. Është edhe e jona. Mos harro që ajo e la të shkruar. Atëherë e rregulloj unë këtë punë. Nuk është të rregullosh, babi. Kjo është dëshira e saj e fundit. Të gjitha janë me ligj. Kjo nuk është e drejtë. Ajo u kujdes për ty, babi. E bëri këtë nga frika se mos ti e shisje e të blije alkol pastaj. Kjo është jeta ime dhe shtëpia ime. Do marr një avokat. Babai e humbi çështjen në gjyq dhe mori pjesën që i takonte. Më pas ai riparoi shtëpinë e motrës që ndodhej në anën tjetër të lagjes dhe shkoi të jetonte me ta. U bëkoj që nuk jemi takuar, Bobi. Si po të ecin gjërat, Blaçko? Më mirë nuk ka ku të shkoj, Shirley. Ti si po shkon me babin? Mirë, nuk pi më si të shpinte dikur. Po bra, sado që të pi ai, prap shumë është për të. Duhet i zgjidhni konfliktet ju të dy. Ne nuk kemi ç'të zgjidhim. Po ai është baba yt. Vetëm një babake. Po bra, po nuk e harroj dot mënyrën se si e trajtonte mamin. Ma mënd kur e përplaste i dehur. Kur ai nuk pinte, ishte një bashkëshort edhe një baba shumë i mirë. E di, po kam shumë skena në mendje kur ai më gjuante me hobe sa herë që unë mundohesha ta largoja nga mami. Po të flas se nuk do e kesh gjithmonë babin. Jo, nuk do ta kem, ashtu si pi ai. Nëse. Unë kam ardhur të shoh këtë studion tënde të re. Kjo po. Është këtej. Tani mund t'i regjistroj vetë këngët e mia. Nuk më duhet më një menaxher. Unë u bëra producent i pavarur dhe shumë i famshëm, duke punuar me shumë artistë. Kompozoja këngë dhe një herë kur bëra disa këngë për një artist zezak të njohur, ai erdhi në studion time të regjistrimit edhe punuam bashkë. Dilja me shumë gra, por zemra ime ishte bosh. Më pas një vajzë me të cilën sapo kisha filluar të dilja, më shtyu të përdorja kokainë.
Këti them qefun. E adhuroj. Asnjëherë nuk jam ndjerë kështu. Ndjem sikur t'isha mbret i universit. Jam shumë në qef. Jam shumë. Kjo është ajo që gjithë një kam kërkuar. Vendimi më i gabuar në jetën time ishte të merrja kokainë, sepse sapo e nisa, ajo mori kontrollin e mendjes edhe trupit tim. Fillimisht drogën e shisja në mënyrë që të paguaja atë që merrja dhe kur e blija, e ndaja me të tjerët. Kjo më bënte të ndihesha i fuqishëm. Por kur paraja iku, ikën edhe miqtë dhe unë mbeta vetëm me dëshirën për të gjetur sadopak kokainë që tashmë ishte perëndia ime. E adhuroja drogën edhe jetoja vetëm për të. Të gjitha aparati shpenzoja për të. Interesi për të punuar u largua dhe me kalimin e kohës mbeta pa para. Kështu që nisa të shes gjithçka kisha. Mund të ndihmoj? Po, faleminderit. Çfarë ka këtu? Ka pajisje regjistrimi. Kanë qenë të studiosimet të regjistrimit. Ashtu? Po, kam bërë disa albume. Tani po merrem me gjëra të tjera. Po këto do i shesësh, a? Po, do i shes. Dëshiron t'i blesh? Në fakt, unë kam vetëm $200. Kaq mund të t'jap. Çfarë? Unë i kam blerë thuajse $2,000 të gjitha. E po unë kaq kam. Nëse do jepi dikujt tjetër. Jo, nuk ka gjë. 2 vitet pasuese ishin ferri për mua, sepse isha bërë klienti më i mirë i vetes. E vetmja gjë që kishte rëndësi për mua ishte kokaina, e cila po mi merrte të gjitha, duke filluar nga puna dhe gjërat që zotroja deri tek respekti ndaj vetes. E gjeja veten në shumë situata të rrezikshme dhe shpesh më duhet të duroja adoleshentët që shpërndanin drogë. Qa janë këto? Pse më ke sill mua që ndark, ha? Ti e di që unë nuk i pranoj kështu. Shiko, të lutem, unë vetëm këto kam. Daku, shko shkëmbej diku këto. Mi sill 10 dhe 20. Po, nuk kam kohë për këtë tani. Shto, po edhe unë nuk kam kohë për ty atë. Shiko, e diti që unë këndoj soul, ha? Jam edhe producent. Po mua që më duhet, ha? Parake. Të lutem, vetëm këtë herë. Shiko, nuk do ta përsëris, më të betohem. Shiko ma si e ka ta ndisëm, ti po vdes për pak malë. Mos më sill më që ndarka. Isha më i gëzuar kur e gjeja drogën se sa kur e pija. Edhe marrja e saj ishte një ritual më vete. Në fund, kur e pranova se isha i varur ndaj drogës, më vinte turp me njerëzit. Në familjen tonë, unë kisha qenë më i qëndrueshmi. Ai tek i cili të gjithë vinin për të kërkuar këshilla dhe para. Ashtu i mirë, si fizikisht edhe shpirtërisht, mbyllja perdet, fikja dritat, edhe fshihesha që të mos shija askënd. Hape derën, Bobby. Jam unë Shirley. Të lutem hape derën, e di që je brenda. Çfarë do? Gëzohem që të shoh. Po dritat pse I ke fikur? Je mirë? Jo, nuk jam aq mirë, Shirley. Shoh. Mund të më japësh disa para borxh? Po për çfarë të duhen parat, Bobby? I ke shpenzuar parat më kot? Jo, tani jo ma. Tani kam ndryshuar. Mos po merr drog? Jo. E po mirë. Me që është kështu siç thua ti, po t'i jap. Sa të duan? $100 mjaftojnë. Meri. Po mos haro të mi kthesh, a? Jo. Nesër do marr të mijat. Parat që merrja borxh nuk I ktheja. Në këtë mënyrë mora ta të pjetën dhe kur nuk kisha asgjë për të shitur, nënshkruaja çeqe pa vlerë. Më pas, kur fillova të vjedh gjëra që mund t'i shisja, më arrestuan, por duke qenë se ishin gjëra të pakushtueshme, më lanë në liri me kusht. Motra e mori vesh që unë përdorja drogë. Kështu unë I dëshpëruar dhe I shkreta arrita të prek fundin. Por prapse kërkoja drogë. Çfarë do? Më duhen disa para, Shirley. Nuk kam. Të lutem, motër, mos u bëje keqe.
do të t'i kthej, nesër do të më japin $1,000. Edhe ditën tjetër do të jesh po atje ku ishe, trok. Të jap fjalën që do të t'i kthej. Po ti mi ke $200 borxh. E di, edhe ato do t'i kthej. Si? Kam vrarë shpinën, edhe duhet të merrem me disa dokumente. Më kanë thënë se kur je pa punë, ata të ndihmojnë. E kam parë si ke çuar dëm të gjitha. Të gjitha! E humbe makinën tënde të famshme, pajisjet e tua, gjithçka, nuk kam për të të ndihmuar, Bobi. Moj, çfarë lloj motre je ti? Nuk do të t'jap asgjë. As para borxh, Bobi. Asgjë. Të lutem, mos bëj kështu motër. E vërteta është se ti je bërë i varur ndaj drogës, edhe je shumë i papërgjegjshëm. Parat i shpenzon vetëm për drogë. Po ç'të duhet ty se si i shpenzoj parat unë, kur unë gjithmonë ta kthej borxhin. Largohu. Të lutem, të paktën më jep diçka për të ngrënë, se kam uri. Jo. Ka që pa shpirti e? Njerëzit si ti janë të aftë që edhe ushqimin ta kthejnë në kokainë. Tani shtuku, Bobi. Nuk kam fjalë ta përshkruaj varësinë time ndaj drogës apo fuqinë që ajo kishte mbi mua. Doja vetëm të drogohesha. Tashmë isha skllav i saj. Nuk i kontrolloja dot mendimet, edhe e kisha humbur respektin për veten. Doja të dilja për gjendjes ku isha, por nuk dija se si. Kompania e sigurimeve shëndetësore mbulonte shpenzimet e spitalit dhe më paguante $4,000 në muaj. Dhe ishte shumë e qartë që i shpenzoja duke bler kokainë. Kur nuk më paguan më, shita shtëpinë edhe shkova të jetoja me një shok. Mund të qëndrosh me mua, Bobi? Ashtu? Të faleminderit. Nuk kam ku të shkoj tjetër. Po familja? Ata nuk duan të më ndihmojnë. Të gjithë kalojmë kohë të vështira, Bob. Po, kur isha i pasur kisha shumë miq. Tani u zhdukën të gjithë. Isha katandisur si mos më keq, i mbushur plot frikë, por prap një rrezë drite mbante gjallë shpirtin tim. Mami na çonte gjithnjë në kishë dhe na thoshte se Zoti mund të bënte gjithçka me jetën tonë kur largoheshim nga ai. Her pas here fjalët e saj e thyenin turpin që ndjeja për veten time dhe më jepnin një shpresë. Një ditë, kur po udhëtoja, ju luta Zotit. Perandi, mami thoshte se asgjë nuk është e pamundur për ty. Më ndihmo, Zot. Të lutem, më ndihmo të kthehem atje ku kam qenë. Nuk kam ndonjë stacion që të transmetoj muzikë soul. Nëse jeni skllavi i mëkatit, nëse jeni të varur ndaj drogës, alkoolit dhe veseve të tjera që ju mbajnë nën pranga, na telefononi dhe ne do të lutemi që Perëndia t'ju çlirojë. Mbase kjo është zgjidhja, do i marr në telefon. Zoti ju bekoft, mund t'ju dëgjojmë. Alo, pak më parë po dëgjoja programin tuaj, edhe kam nevojë për lutjet tuaja. Kam rënë prej kokainës. Perëndia mund të thyejë ato pranga, vëlla. Bibla thot, për këtë është shfaqur biri i Perëndis, për të shkatruar veprat e djallit. E beson që Jezusi është biri i Perëndis që vdiq për mëkatet e tua? Po. Dikur shkoja në kishë me nënën time. E besoj. Atëherë le të lutemi. Zot, dora jote nuk është shkurtuar që ti të mos e shpëtosh këtë vëlla, i cili kërkon ndihmën tënde. Preke Perëndi, çliroje nga kjo varësi, nga kjo ligësi, nga ky mëkat, afroje pranë vetes, në mënyrë që ti bëj ballë djallit dhe djalli të largohet prej tij. Ky është një premtim në fjalën tënde. Ndihmoje të kthehet tek ti sepse vetëm ti mund ta bësh të lirë dhe ta shpëtosh. Faleminderit Zot. Faleminderit. Ndërkohë që lutesha, unë ndjeja fuqinë e Perëndis, edhe isha i sigurt se mund ta lija drogën. Në 2 javët në vazhdim, vazhdova të përdorja kokainë, por nuk më bënte asnjë efekt. Kështu dëshpërova më shumë. Ndjesha fajtor sepse i kisha premtuar Perëndis se do hiqja dorë. Kjo derisa një ditë kur shoku im ishte në punë, edhe unë në shtëpinë e tij i vodha videon, edhe e shita për të bler drogë. Ka marrë një film me qira që ta shohim sot, Bobi. Ku është video? Nuk e di. Po këtu ishte në mëngjes. A ishe ti në shtëpi sot gjatë gjithë ditës? Jo, dola edhe jashtë. Bobi, më thuaj ku është video.
E shita. Si? E shite? Më vjen keq, mik. Si mundet ma bësh diçka të tillë? Unë të dash një vend ku ti të rije. Kisha shumë nevojë për drogë. E mbush e kupën. Duhet të kurohesh, miku im. Po ti nuk e ke iden sa dua unë të heq dorë. Nuk e duroj tot gjendjen në të cilën ndodhem. Ti ke dalë jashtë kontrollit. Ose nis kurimet, ose dil nga shtëpia ime. Shumë i dëshpëruar. I telefonova një spitali dhe ushtrova atje për 21 ditë. Në dhomën time ishte një Bibël, të cilën fillova ta lexoja. Psalmi 23. Maj mami. Gjithë njëna e citoje këtë psalm. Sa do doja ta ktheja kohën pas edhe ti thonim bashkë këto vargje. Zoti është bariu im, asgjë nuk do të më mungoj. Ai më çon në kullota me barë të njom, më prind te kujrat e qeta. Ai më përtërin shpirtin, më prind në përshtigjet e drejtësisë, për hir të emrit të tij. Unë nuk ndoqja shtegun e drejtësisë. Ndoqja shtegun e liksisë nën. Se ju futa kokainës. I kam humbur gjithçka. Gjithçka. Zot më ndihmo. Lutem Zot më ndihmo. Edhe sikur të hecja në luginën e hijes së vdekjes. Nuk do të kisha frikë nga asgjë e keqe, sepse ti je me mua. Shkopi yt, edhe thupra jote janë ato që më japin zemër mua. Ti shtrom përpara meje tryezën në pranit të armiqve të mi. Ti vajos kokën time me vaj, kupa ime po derdhet. Me siguri, pasuri dhe mirësi do të më shoqërojnë në gjithë ditët e jetës time dhe unë do të banoj në shtëpinë e Zotit ditë të gjata. Të dielën pas dite, së bashku me disa pacientë të tjerë, po shinim një ndeshje futbolli në dhomën e ndenjes dhe një grup njerëzish hyri brenda. A ishte ngatët, mu nuk e pasoj tobi dhe tani nuk e kanë më, penson do që po kjo... Do e marrin sërish, qetësohu, ja, do e shikosh. Më falni. Do të kemi një shërbes adhurimi në sallën e madhe. Jeni të gjithë të ftuar. Çfarë ishte kjo? Janë antarë të një kishe që vinë këtu çdo diell pas dite. Po tani që po shohim ndeshjen e gjetën të vinë këtu? Po pra, pikërisht sot që po fiton skuadra e persave. Pse nuk vini në takim? Do të lutemi për të gjithë ata që kanë nevojë për lutje. Po mirë, po shkojmë. Në fillim mendova, unë kam nevojë për ndihmën e Zotit. Kështu vendosa të shkoj dhe disa nga pacientët erdhën me mua. Këngët që u kënduan në takim ishin të mrekullueshme. Sa i madh je ti. Kënga i sigurt, kënga mos më harrosh këmbi përjetshëm, këngë të cilat i kisha kënduar në kish me nënën. Më pas lexuam pjesë nga Bibla. Te Ungjilli i Gjonit, kapitulli 14, duke filluar nga vargu i parë, Jezusi tha: Zemra juaj mos u trondit. Besoni në Perëndin dhe besoni në mua. Në shtëpinë e Atit tim ka shumë banesa, përndryshe do t'ju thoja, po shkoj t'ju përgatis një vend. Dhe kur të shkoj e t'ju përgatis një vend, do të kthehem përsëri dhe do t'ju marr pranë meje, që atje ku jam unë, të jeni edhe ju. A e dini pse Jezusi tha: Në shtëpinë e Atit tim ka shumë banesa? Sepse pasuritë e Perëndis janë ruajtur në qiell për ne dhe shkojnë përtej imagjinatës sonë. Nëse kjo tokë ju duket e bukur, mendoni pak se si do të jetë përjetësia me Perëndin. Perëndia na premton se vendet në qiell kanë për të qenë mahnitse, por Jezusi na ka premtuar një jetë me bollëk edhe këtu ku jemi. Te Gjoni kapitulli 10 vargu 10 ai tha: Vjedhsi nuk vjen vetëse për të vjedhur, për të vrarë dhe për të shkatruar. Unë kam ardhur që të kenë jetë, edhe ta kenë me bollëk. Sot po ju them këtë: ejani te Krishti. Jeta me bollëk nuk është nën prangat e mëkatit, por në shtegun e drejtësisë së kësaj jete. Me Krishtin ju mund të keni gjithçka që Perëndia ju ka premtuar. Unë e dua atë jetë. E dua atë që Krishti jep. Atëherë kërko. Ju nuk keni marrë sepse nuk keni kërkuar.
Jezusi tha, lypni dhe do t'ju jepet, kërkoni dhe do të gjeni, trokitni dhe do t'ju hapet. A dëshiron ndonjë nga ju të këndoj? Dua unë, do të këndoj këngën Unë besoj. Këndova vetëm disa vargje të këngës dhe më pas ndalova sepse nuk mund t'i mbaja dot lotët. U pendova në zemrën time që gjithë të kohë kisha refuzuar Zotin. Ska gjë, ne të gjithë qajmë nga prekja e ti. Më thuaj, a e ke pranuar ndonjëherë Krishtin në zemrën dhe jetën tënde? Jo. A e di se ti je një mëkatar dhe se Krishti vdiq për mëkatet e tua? Po, e di. A do e pranoja atë tani si Zot dhe shpëtimtarin tënd? Po, dua. Le të lutemi bashk. I kërkova Zotit të më falte dhe atë ditë pranova Krishtin. Ndjehesha si një njeri i ri dhe doja që të gjithë ta dinin. Të dielën tjetër shkova sërish në shërbes. U përlota kur predikuesi foli. E dija se tani Zoti do të më mbante. Kjo ndodhi në nëntor të vitit 1986. Alo? Alo, Shirley, jam unë, Bobi. E di që je ti, Bobi. Nëse do para, nuk kam. Jo, Shirley, nuk dua para. Tani ndodhem në një qendër rehabilitimi. Shumë mirë. Aty është babi? Po. Dua të flas pak me ta. Vërtet? Po. Prit. Babi, të kërkon Bobi në telefon. Bobi? Çfarë surprize? Ku je? Jam në një qendër rehabilitimi. Si? Babi, dua ta dish se të kam falur për gjërat që i ke bërë mamit edhe mua kur deheshe. Edhe dua që edhe ti të më falësh për të gjitha vitet që të kam kundërshtuar. E po, kjo nuk është pak. Si ke qenë, babi? Doktori thot se nuk duhet pima. Jam me diabet. Së shpejti do të vi të takoj. Do gëzohesha shumë birë. Kështu ne filluam të bashkoheshim si familje. Pasi dola nga qendra e rehabilitimit, fillova të punoj si këshillues për personat që abuzonin me substancat narkotike. Me kalimin e kohës, u bëra dhjak në kishën ku shkoja dhe gjithashtu pianist. Kështu kaluan 4 vjet. Do martohesh kur? Ditën e vitit 3. Do martohem me një sekretare, e kam njohur në punë. Kishte ardhur koha tashmë, Bobi. Sa vjeç je tani? 39, baba. Do të na martoj pastori. Duhet të krijosh familjen tënde tani. Vazhdon të shkosh në kish? Po, baba. Ndonjëherë jap dëshminë time. Tregoj se si Zoti më shpëtoi dhe më çliroi nga droga dhe imoraliteti në cilin gjendesha. Jam i gëzuar që nuk kam pirë asnjëherë drogë. Alkooli është njësoj si droga, Bobi. Ti e di për çfarë kam fjalën? Po, por djalli përdor gjithçka me qëllim që të na largojë nga Perëndia, gjithçka. Tani po flet si nëna jote. Në fakt ajo kishte të drejtë. Sa doja ta kisha dëgjuar kur isha më i ri. Akoma e ndjej mungesën e saj. Edhe unë. Vazhdon të pikturosh, baba? Mbaj mend që ti pikturoje gjithçka, rregulloje gjithçka. Nuk kam më dëshirë. Po me diabetin si po shkon? Po i merr ilaçet? Do kisha marr fund pa to. Kurse unë do të kisha marr fund pa Zotin dhe pa fjalën e tij. Tani e kuptoj mamin kur fliste gjithë kohën për të. Asnjëherë nuk ndej një pashkuar në kish, sepse në të ne jetojmë, lëvizim dhe jemi. Në vitin 1991 u martova. Ishte ajo kohë kur për shkak të diabetit babait ju desh të priste këmbën. Me kalimin e viteve, ne u bëm më të lidhur me njëri tjetrin. Alo? Bobi, jam Shirley. Babai ndroi jetë. Çfarë? Kur? Disa çaste më parë. Të paktën tani nuk do ndjej më dhimbje. Të më mungoj. Edhe mua, motërës. Jam shumë i gëzuar që Zoti na bashkoi sërish. Unë hapa një qendër për të ndihmuar njerëzit që vuanin nga dhuna në familje, nga droga edhe çështje të tjera sociale. Gjithashtu vazhdoj ta jap dëshminë time në kish gjatë takimeve të veçanta. Varësia ndaj drogës është e fortë. Njerëzit mendojnë se alkooli nuk është si droga, por mund të bëjë të varur si të ishte kokainë ose droga të tjera dhe mund të ta shkatërrojë familjen. Unë e kam përdorur drogën për të mbushur boshllëkun që ndjej në zemër, por
vetëm Perëndia mundet ta mbush atë boshllëk. Gjithçka kisha nevojë ishte Jezusi. Mund t'ua them se ai e largoi prej meje atë dëshirë dhe e mbushi boshllëkun me dashurinë dhe fjalën e tij. Mendoja se asgjë nuk do të më largonte dot nga kokaina edhe imoraliteti, por Zoti Jezus është më i fortë. Ai më çliroi edhe nëse biri do t'ju bëj të lirë, do t'jeni me të vërtet të lirë. Ai është gjithnjë me ju. Në kryq ai i theu prangat e Satanit që na mbanin neve të lidhur, ndaj nëse jeni të varur ndaj diçkaje, Jezusi më ka dërguar t'ju them se ai mund t'ju çlirojë, që ju të jeni të lirë nga prangat. Duhet ktheheni te Krishti, të pendoheni për mëkatet tuaja, edhe t'i kërkoni atij t'ju shpëtojë. Bibla thot, sepse Perëndia nuk e dërgoi birin e vet në botë që ta gjykojë botën, por që bota të shpëtohet me anë të tij. Zoti e ka bekuar jetën tonë. Ju nxis ta vini besimin tuaj te Krishti. Ai është rruga vetme për te Perëndia. Tek letra 2 Korintasve në kapitullin 5 dhe në vargun 17 thuhet: Prandaj nëse dikush është në Krishtin, ai është një krijesë e re. Dëgjuesi dashur, kjo jetë e re është edhe për ju. Çfarëdo që mund të jetë duke ju mbajtur nën pranga, Jezusi do t'ju bëjë të lirë. Kudo që të jeni në çfarë lloj situate, kërkojini ndihmë atij. Nëse dëshironi të dini më shumë, juftoj të na shkruani në adresën Radio 7 Kutia Postare 2914 Tiranë, ose mund të dërgoni një email në info@radioviz7.net. Ndoqët programi me numër 287. Kjo është pjesa e dytë e historisë së vërtetë të Bobby Jackson. Të lirë nga pranga të prodhuar nga Pacific Garden Mission dhe u soll për një gjuhë shqipe nga Radio 7 në Tiranë, për të treguar nëpërmjet historive të vërteta se nëse jeta juaj është bosh, ajo mund të mbushet derisa të derdhet. Do të ishte kënaqësi të dëgjonim se si ka ndikuar këto programe në jetën tuaj. Ndaj mos harroni të na shkruani. Deri herë në ardhshme bashk, miru dëgjofshim.